është Blend Murati atje, për një tem të ndjeshme, është një person që ka humbur dhe kanë kërkuar dëndimin në zyrës ankesave familjare që të apin identitetin e ti dhe natyrisht ndihmojnë të gjithë ata që mund ta shohin ose mund të kenë ndonjë informacion. Nëse e kam gati Blendin, do të lidhesha me të. A e kemi apo jo? Dhe kemi gati Blend Muratin edhe do të lidhemi më njëherë me Blendin. Përshëndetje Blend, na trego më shumë detaje çfarë po ndodh atje. Përshëndetje Arben për ty dhe gjithë shikuesit dhe dëgjuesit ton. Qysh e tha edhe ti, nga data 16 është ka humbur një person në qytetin e Pejës, saktësisht nga fshati Loq, ku tashmë familjarët e kanë shpallur edhe të zhdukur dhe po kërkojnë ndihmën e të gjithë qytetarëve kudo që ndodhen. Unë këtu afër e kam njërin prej familjarëve të tij, është Haki Rexhepa, i cili do të na tregojë më shumë rreth këtij rasti se si ka ndodhur. Haki, përshëndetje dhe falënderit që pranove për të qenë pjesë e zyrës së ankesave. Na trego pak si ka ndodhur rasti me datë 16 ka humbur Rustem Rexhepaj. Po, në orën 7:15 para përsisht 7:20 në mëngjesit, me datën 16 ka qenë në banesën e vetë të në Kozë, dhe pej ati rasit ne nuk di ma zhe për to. Farë drejtimi ka marë, kem prit 4 ditë që të në lajmërohet, por mas 4 dite e kem lajmëru stacionin policor, të eri tash nuk kem kur par informata. Lusin qytetarët, kush do, që din di shka, të në lajmëroj ne apo par stacionin policor. Do të thotë ka dalë në ora 7:20 në mëngjes dhe që nga ajo kohë nuk dihet se ku ka shkuar. A keni shikuar, po mendoj, tek familjarët e afërm apo në vendet ku ka mundur të shkoj? Gjithë ka kem shiku, tu familjarët afërm, tu daj, tu ka pas shesni, spital ka qenë një kohë, o konë pak pa qef, ka pas depresion, por nuk kem kur farë informatit e i tash. Thatë që ka qenë edhe luftëtar, qëfar ka ndodhë më saksisht, a keni ndoni djeni pse ka ndodhë kjo rast? Jo, te i tash nuk kem po, ka qenë luftëtar në luftën e Lojës, pe ditës parë te i në Marim, edhe është veteran i luftës. Do të thotë nuk keni ndoni dyshim pse ka vepruar? Jo. Mirë, falënderit shumë për intervjistë. Falënderit edhe juve. Blendin, nëse këndën e fotot të personit për cilin përkërkojmë, nëse ka familja ndën e foto aty, të nëzjerim në ekran, një që të shojnë qëtetarët, se për këpët fjale, dhe naturisht të mund të ndimojnë më mirë. Po, foto ka, po besoj që regjia ndoshta edhe mundet me gjithë në për portale, pasi që edhe portale tona kanë shkruar mbrëm për rastin në fjallë. Po ashtu nëse ndo një qytetar ka ndo një informacion, familjarët lusin që ata të drejtojnë të kstacioni më jafërt policor, ose edhe të lajmëron nga dikush të kë familjarët. Regjia, më nëzini telegrafin, më gjeni numri, shkrimin që ka bërë telegrafi për këtë rast, dhe natyrisht duhet të nëzirë në transmitim që të ashojnë shikuesit tonë fotën e qytetarit në fjallë. Më shkuar më njerë, Kaltrina nga Kërëu Gjakova, thot janë dytë efekte në ratëkotës është dalër herët në mëngjes, më njerë kanë dalë ekipet atje dhe janë duke punuar. Të lashët vazhdushme dhe defektet e mëne pas njëshme përshka këtë vjetërsisë e gypit. Ekipet janë duke punuar, për disa orë do të rikthehet furnizimi me ujë. Kjo është lajmi mirë. A mund të nëzjerim telegrafi.com-in, po nëzjerim një live o regjia, duke kërkuar lajmin, se do të shojmë dhe lajmet e tjera të mishët tanë të telegrafit. Hishën nga dalja Blendin se ka stres, po frejë që ka stres. Atër ishtë është stresi ndjeshëm, kur kuptan që ka unë bërë dikush. Nëse mundemi, të nëzjerim këtu telegrafi.com, drejt për drejt, pas të hymë të lajmet, gjitha lajmet, i kërkojmë, po, pikrish kështu, pra. A që fa ishte a lajme më erët pas raportimit të rëtëve duga gjinit, apo lajme jonë për ditën e djeshme, më shumë lajme, pikrish kështu.
Zhduket Rus Recepi nga PEA, policia kërkon dim, pra nxirrën në dalje këtë foton, kjo është personi mish, flitet për një ish veteran të ushtrisë shëmtare të Kosovës, në gjendje të mirë shëndetësore, natyrisht me pak probleme depresive, ka dalur nga banesa e tij dhe nuk po dihet se ku ka mundur të shkoj, edhe policia që natyrisht ka bërë thirrje gjithë qytetarëve që mund ta shohin, të njoftojnë edhe policinë për këtë person.